Prej ditësh policia e shtetit ka nisur një aksion kombëtar për evidentimin dhe çmontimin e kamerave të instaluara në rrugët e vendit nga bota e krimit. Fatjon Softa, ekspert sigurie, thot se duhet hetuar vendosja e tyre dhe të kërkohet llogari institucioneve, objekteve të të cilave ju është instaluar një kamera e tillë. Duhet kërkojmë llogari. Pse në shtyllat e OSHE-s janë montuar kamera? Kush është inspektori i krimeve, kush është inspektori i policisë rendit, kush është ai i qarkullimit rrugor e tjerë. Që në momentin që ke parë që janë gjithë në shtyllë, nuk e pyetur kush je? Ai thotë se këto kamera duhet të ktheheshin në një provë për policinë, por kjo e fundit duhet të gjej trurin e tyre. Kamera nuk është truri, kamera është syri. Truri është diku tjetër dhe aty ku është atë duhet gjej. Pra që kosa ti heq provat. Këto kamera nuk janë Wi-Fi. Këto kamera janë lidhur me një rrjet interneti, ky rrjet interneti shkon diku, ka një kasetë. Dhe du të gjejmë kasetën ku shkojnë këto kablo dhe kërkon kush është abonenti që e ka bërë lidhje dhe gjen personat. Për Softën këto kamera duhet të ripërdoren nga policia, pasi atyre mund të jetë marrë ndonjë provë që ata kanë, por vështirë se mund të gjendet ndonjë fakt prej tyre. Një kamerë e vendosur në lart në kushte atmosferike, shiu, diellet gjitha nuk mund të ngelin ngjyrën. A duhet i hiqte policia? Unë mendoj që jo. Këto kamera sekuestrohen dhe të kthehen në përdorim të policisë. Pra ky kontroll territorit hiqi nga duart e njerëzve të që nuk e dim që hetimi do ta tregoj kush janë dhe të kthehet në kontroll territorit nga strukturat e policisë. Po si mund të rivendoseshin kamerat për policinë? Një reset, çdo kamerë ka një buton që quhet reset. Merr dhënat dhe bën devijim. Ose ato kanë një sketë brenda, patjetër hiqi sketën. Po kamera është kamerë, kamera nuk është provë. Kamera është thjesht ti e morë dhe ke një identifikim. Lidhur me futjen e këtyre kamerave në Shqipëri, Softa jep sugjerime se si mund të zbardhet kjo çështje. Kush tregton kamerën në territor shqiptar? Dhe mund të shkosh. Sa kamera ke marrë nga dogana? Ku i ke kamerat? Çfarë shitje ke bërë? Dhe kjo është një tjetër formë hetimi. Kush kanë qenë montuesit e tyre? Sepse ata që kanë qenë montues ato e dinë për kë kanë punuar. Këto që shesin kamerë kanë dhe skuadrat e montimit. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, policia e shtetit raportoi se në fazën e 4 të këtij operacioni në qytetet të Durrës, Shijak dhe Kruj u çmontuan 47 kamera të vendosura në kundërshtim me ligjin. Nën hetim për ndërhyje të padrejtë në jetën private të qytetarëve janë vënë 8 persona, nga këta 2 në Durrës dhe 6 në Shijak, të cilët i kishin montuar këto kamera në mënyrë të kundraligjshme.